Edhepse në konferencën e kryetarëve nuk u arrite, për bashkët e majorancë opozit, kryeparlamentari Ilir Meta ka futur jashtë rendit të ditës votimin në kuvend të projekt vendimit për ngritjen e komisionit të posaçëm për reformën parlamentare. Përderisa nuk ka padur asnjë kontestim për këtë projekt vendim dhe nuk ka padur asnjë propozim për të bërë ndryshime në përmbajtjen e pikave të këtij projekt vendimi, atëherë ne do të shprehemi me votë. Por në kohën kur do të kishte diskutime, opozita mungonte në sallë dhe kreu i grupit parlamentar socialist Gramos Ruçi, duke dhënë dakordsinë për komisionin, propozoi që emrat e 16 antarëve të tij të miratohen në seancën e javës së ardhshme. Duke ftuar që sipas vendimit të miratuar në kuvendi dhe ajo të propozojë emrat e vet, dhe të lëmë që ditën e njëjtë në seancë, edhe ne të propozojmë emrat, edhe opozita të propozojë emrat e vet. Ngritja e komisionit të votua me 75 vota pro, ndërkohë më herët, jashtë sallës së kuvendit, kreu i grupit parlamentar demokrat e bëri të qartë, nuk do të ketë konsensus me majorancën pa plotësimin e kushteve të vendosura prej saj. Mund të realizohen apo të nënshkruhen marrëveshje të tjera me konsensus, ndërkohë që ka disa marrëveshje të cilat janë realizuar më parë, janë nënshkruar nga dy palët, ka dhe një ligj të miratuar me shumicë absolute në parlament, dhe që të gjitha këto janë shkelur nga majoranca e sotme. Megjithatë, palët kanë edhe një javë kohë për të ngritur konsensusin që do të çonte në finalizimin nga kuvendi të një reforme të gjerë, si ajo administrativo-territoriale.